Ky është paralajmërimi që kompania për furnizim me energji elektrike ja dërgoi ndërmarrjes Trepça që ta paguaj borxhin e rrymës deri më 15 nëntor. Megjithatë, rryma nuk ju ndërprej dhe ultimatumi u shtyë edhe për një javë. E hëna 22 nëntorit tash është afati fundit kur obligimet ndaj KESCO duhet të kryen. Trepçës po i kërkohet pagesa një pjesë të konsiderueshme të borxhit që në total arrin mbi 4.5 milion euro, nga dy llojet e furnizimit, të rregullt e të parregullt. Kemi biseduar vazhdimisht, kemi sqaruar ata janë e kanë komplet pasqyrën e qartë dhe duhet të paguajnë. Giganti metalurgjik nuk ka para për këtë dhe po kërkon ndihmë nga qeveria. Por edhe pse kanë mbetur vetëm edhe 6 ditë, zgjidhja nuk është gjetur ende. Kryeshefi i Trepçës Enis Abdurrahmani nuk pranoi të sqarohet para kamerës lidhur me këtë ultimatum me arsyen se ka shumë takime e ne nuk po e lejojmë punojmë me pyetjet tona. Mirpo e shkurt na tha në telefon se ky është një borxh i akumuluar ndër vite e po e pret ndihmën e qeverisë të cilën e ka informuar lidhur me këtë situatë. Ministria e Ekonomisë nuk dha shumë detaje me përgjigje, por tregoi se po punon për dy lloje zgjidhjesh. Ministria e Ekonomisë dhe Qeveria e Kosovës janë duke punuar në një zgjidhje afatshkurtër për afatizimin e Trepçës. Për më shumë, ne jemi në diskutime të vazhdueshme me ZRE, KEC, KESCO, Trepçën dhe të gjitha aktorët relevant për të gjetur një zgjidhje afatgjatë për të mbrojtur dhe zhvilluar industrinë në Kosovë. Në anën tjetër, KESCO nuk mund të toleroj më, sepse thot që ky borxh i madh rrezikon furnizimin edhe të konsumatorët e thjeshtë. Kjo pasi importimi i rrymës është katërfishuar në çmim për shkak të krizës energjetike. Duke e mirë kuptuar Trepçën si konglomerat industrial, si jetik për Kosovën, mirë po kjo nuk mund të vazhdojë pa kufi. Pasi që edhe ne duhet të marrim mjetet për mallin që ne kemi dërguar atje në mënyrë që të vazhdojmë kontinuitetin e shërbimeve. Trepça është varur kryekëput nga energjia elektrike. Nëse në horizontet e minierës ndalet rryma për vetëm 3 orë, sipas inxhinierëve të saj, duhen disa vite për t'i riparuar.